Përshëndetje si çdo javë, ditë e diel sot, jeni këtu në Zodiac Oracle dhe jeni këtu për të sigurisht informuar mbi parashikimet e javës për shenjën tuaj. Kështu që shenja dashit ju uroj një javë sa më të mbar. Nuk harroni like, follow, share, nuk harroni të më ndiqni kanalin tim në YouTube, keni akoma mundësi të dëgjoni se çfarë muaj ju ka rezervuar aty. Këtu mund të normalisht kryeni subscribe, nuk të bëni abonimin mujor për më shumë pyetje e përgjigje dhe sigurisht më gjeni në privat tek linku që keni në bio. Atëherë nis java me nuk më bën çudi, duke qenë se e keni një banesën tuaj të aktivizuar të 12 që ju kam paralajmëruar edhe në YouTube me parashikimet e muajit. Bëni shumë kujdes me shëndetin. Pse? Sepse me sa duket po e lodhni shumë veten ose po e mërzisni veten ose nuk e di se çfarë po i bëni vetes, por që mos të harrojmë që dhe shumë viroza kemi lart e poshtë dhe po i kalojmë të gjithë mezi po i kalojmë. Nëse çështja është bëni kujdes me shëndetin ditën e hënë tuaj, nëse të personave tuaj të dashur është diçka tepër e përkohshme, nuk është për t'u shqetësuar, kështu që me qetësi, me dashuri çdo gjë kalohet. Kështu që nuk kemi çfarë të bëjmë. Dita e hënë sjell kujdes të tillë ndaj vetes. Shumë prej jush mund të jeni në proces të tillë. Për sa i përket ditës së martë, shikoj se ajo dita e hënë mund të mos ketë me se s'bën të bëj me shëndet fizik, për shembull të zini krevatin, themi tani, mund të ketë të bëj edhe me një shqetësim që e keni, me një problem, domethënë me diçka që po ju hapër brenda, me diçka që nuk po zgjidhet dhe që do ju çojë atje derisa t'ju sëmuri. Kështu që bëni kujdes mos i ktheni problemet në fiksime. Për sa i përket ditës së martë, jeni ende në pritje të një lajmi, në pritje të një zgjidhje të një problemi, është bërë gjysma e punës, është hedhur një farhapi, po nuk po merr tamam trajtën që ju prisnit dhe jeni lodhur dhe shumë prej jush jeni dhe gati të dorëzoheni. Tani, unë do ju thosha këtu, nëse do ishte bërë ajo çka duhej bërë, do ishte bërë. Këtu më tepër duket sikur nuk ka mundësi të bëhet, ose edhe nëse realizohet në fund, ju lë fare indiferent kjo gjë. Domethënë, nuk do keni më interes. Okej, kështu që në pritje jeni, sido që të jetë. Nga fundi ditës dhe mund të meni atë lajmin që prisnit, të menit, por që nuk do ketë më rëndësi për ju. Domethënë, njësoj si ta meni, pastaj si të mos e meni, mos si të bëhet, si të mos bëhet, njësoj do e keni. Përsa e përket ditës së mërkur favorizojnë shumë çështje pune, kontrata që mund t'ju ofrohen, dashuria lulëzon, shumë prej jush do të keni mundësinë të takoni një person shumë të rëndësishëm që dhe mund ta njeni shumë afër, mund ta quajmë pothuajse shpirtin tuaj binjak. Shumë të tjerë marrëdhëniet e tyre që i kanë në çift duhet t'i mbrojnë nga sytë kurreshtarëve, ose nëse jeni një marrëdhënie jashtëmartësore ta zëm, ose në një të 2 fisht apo të 3 fisht, atëherë bëni shumë kujdes sepse edhe mund të merret vesh. Sido që jetë për çështje studimore, çështje pune, çështje kontratash pune përsëri, komunikim, udhëtime dhe edhe transaksione bankare, pse jo, këtu duket se jeni të favorizuar ditën e mërkur. Për pjesën tjetër pastaj mundoni të bëni pak kujdes. Okej? Bëni pak kujdes. Aty ku duhet të bëni kujdes vërtet. Dhe kujdes tash e themet, mos u përfshini tash e themes do e pësoni juve vetë pastaj. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është një ditë ku ka shumë tundim dhe nuk më bën çudi, ky muaj ka shumë takime, ka shumë njohje të reja, ka shumë pasion, por ka shumë tundim, siç e shikoni edhe këtu, por tundimi dhe mund t'ju marrë më qafë. Kështu që bëni çik kujdes ditën e enjte. Mbase janë persona të cilët rikthehen, nuk do më bëte çudi, jemi në fazë rikthimesh këtë muaj, full rikthime. Por bëni kujdes, jo se është një person nga e kaluara, e kuptoj që të ndon ideja, të jepni një mundësi tjetër, por që shumë shpejt mund të zhgënjeheni. Kështu që nëse është një njohje e re, shijojeni, por që pa u përfshirë së tepërmi sepse nuk zgjasi shumë njohjet e reja këtë muaj, kështu që këto janë këshillat e mia. Për sa i përket ditës së premte, po dita e premte ju vë ballë për ballë me një femër tepër sa thuash tani, ambicioze të themi, tepër konservatore ta themi, tepër është çike vështirë të merresh me këtë femër, si ta thuash në vija të përgjithshme. Këtu do ju thosha kujdes me përditshmërinë një herë pikë së pari, bëni kujdes me çështje të përditshme, mundoni ti kryeni punët tuaja, ato çfarë bën sot i mbaroni sot dhe mos i lini për nesër, shlyeni detyrimet tuaja në kohë, punën tuaj dorëzojeni në kohë, mos lini gjëra të vogla pa përfunduar se kush merret me to pastaj më vonë. Dhe përsa i përket pastaj personave konkret të jetës tuaj, ju qeni femra kujdes me vjerën,
Ju që jeni meshkuj, kujdes me mamin sa e përfshini në jetën tuaj martesore ose në marrëdhëniet tuaja në vija të përgjithshme dhe kujdes, sepse kjo është dhe femra tjetër, kështu që kujdes. Sidomos ju që jeni në marrëdhënie në çift të rëndësishme të konsoliduara, kujdes sepse duke lejuar persona të tretë të futen midis jush në çift të shkatroni fare marrëdhënien tuaj. Pra bëni kujdes këtu. Ju që jeni femra tash, kujdes me vjerën, por edhe me një femër të tillë që o ka një status, është e martuar e ndar, ose është e vet, ose do që të jetë po mundohet të futet në midis jush në çift. Ishte e premtja, tha, më e hënë e martën kurrent e premte dhe vemi tek e shtuna. Dita e shtunë është një ditë ku mos u dorëzoni ditën e shtunë nga realizimi një ëndre, mos hiqni dorë sa do probleme, sa do vështirësi ju dalin gjatë rrugës, sepse janë provat e fundit që po kaloni. Në qoftë se hiqni dorë tani, kjo ëndër u mbet për gjithmonë, por në qoftë se ai të rezistoni deri në fund të ditës së shtunë, atëherë shpërbleni me gjithçka prisnit të kishit në jetën tuaj të realizuar. Dhe përsa i përket ditës së diel, nuk e di se sa prej jush mund të fejohen, martohen apo të nisin një bashkëjetesë, por që është një ditë e tillë. Ju që jenë në botën e spektaklit apo të atletikës, keni arritje shumë të mëdha dhe famë shumë të madhe. Ju që punoni me klientel, përsëri, do me thënë puna juaj, sa thuash, sjell shumë klientel, ju shtohet klientela. Dhe në përgjithësi duket se është një ditë gëzimi shumë i madh, ku edhe mund të prisni njerëz në shtëpi ose dhe mund të merrni pjesë në për tavolina dhe party dhe gjëra të tilla, do të thënë aktivitet shoqëror. Është ditë shumë e bukur, dita e diel, shijojeni, por që sjell dhe gjëra konkrete në jetën tuaj, sikurse edhe thash më parë. Shenje demit, ja ku jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, sot ditë e diel, në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj të keni një javë sa më të mbar. Nuk harroni këtu ku jemi të bëni like, follow, share. Nuk harroni të dëgjoni parashikimet e muajit në YouTube Zodiac Oracle, duke edhe bërë subscribe po dhe duke aktivizuar zilen. Dhe po, mund të keni mundësinë e një abonimi mujor, shfrytëzojeni për më shumë pyetje përgjigje dhe për të rezervuar takimin tuaj në privat, më shkruani tek linku që keni në bio. Atëherë java nisme, lidhje të reja për ju që jeni vetëm. Pra ju që jeni beqar, mund ta shpëzoni ditën e nesërme për një njohje të re, për një person të ri që mund ta lejoni të vinë në jetën tuaj, për një bashkëpunim të ri, pse jo, por që me kujdes sepse janë gjëra që po nisin tani, duan kujdes, duhen parë me kujdes. Nuk po ju them të gjitha shpresat tuaja mbështetin mbi këta persona. Shikojini gjërat me kujdes dhe shikoni se deri ku mund të arrijnë. Për sa i përket njohjeve të reja, mund t'ua them me siguri që e kanë çik të vështirë të zgjasin brenda këtij muaji ose më shumë se këtë muaj, por thjesht kaloni bukur, okay? Dhe nëse keni nisur një lidhje të re para pak kohësh, thjesht me këtë person duket se nesër keni një takim ose do të kaloni çaste të këndshme. Dhe vazhdojmë në ditën e martë. Dita e martë është një ditë ku pjesa më e madhe prej jush kanë vendosur objektiva të reja ose po japin një mundësi të re, zhvillimi apo ringjallje një lidhje të së kaluarës, një marrëdhënie të së kaluarës. Në qoftë se këtu të dyja palët jeni të vendosura që ta bëni këtë gjë të funksionojë, besoni ka për të funksionuar, por do përpjekjet maksimale nga të dyja palët. Në qoftë se qoftë njëri apo tjetri e kanë çik me dyshim apo nuk e di apo të shohim si do vej, atëherë sa do përpjekje të jepni kësaj gjëje nuk ka për të funksionuar. Okej, do me thënë keni parasysh diçka je po jepni një mundësi të dytë, ndoshta edhe vetes tuaj, nuk e di, por që do shumë përpjekje dhe do shumë përkushtim dhe do shumë, si ta thua, do dhe sakrificë, por do edhe kompromis. Kush do ditë i bëj këto kompromise dhe çfarëdo gjë thash ka sukses, kush do tjetër do mbetet thjesht në tentative sipër, sepse kjo gjë nuk do ketë rezultat. Dhe përsa i përket çështjeve të punës aty, nëse keni një objektiv që doni ta arrini me se s'bën, ose nëse ka të bëjë me financa, sa më shumë të këmbgulni, aq më tepër mundësi keni për të fituar apo përfituar. Përsa i përket ditës së mërkurë, shumë ngarkesë ka dita e mërkurë, ose me çështje pune, ose me çështje familjare, brenda shtëpisë ose jashtë shtëpisë. Ju që punoni në përzyra institucione, ngarkesa do jetë tepër e madhe. Nëse keni pas probleme me autoritetet e shtetit, i zgjidhni ato autoritetet, këto probleme që keni me autoritetet. Në qoftë se keni probleme me ekonominë dhe me financa, do e ndjeni turistënin brenda ditës së mërkurë, po do gjeni dhe zgjidhje. Do të thënë është një ditë që vjen me shumë ngarkesë, por në fund ja dilni me sukses të përmbushni çdo lloj detyrimi që keni brenda kësaj dite. Qëndroni thjesht të sigurt në veten tuaj, qëndroni besnik ndaj vetes tuaj, mundoni të keni kurajo për të çuar përpara çështje dhe situata që duhen çuar përpara.
Në qoftë se ju del një problem, mundohuni tash të keni guximin ta zgjidhni, mos u tërhiqni. Në fund dita del mirë, do të nis me shumë ngarkesë dhe shumë angazhim, por që ju del mirë në fund. Dhe në qoftë se këtu kishit një çështje tash ekonomiko-financiare që duhet zgjidhur, zgjidhet, në fund të ditës zgjidhet. Dhe për çështje shëndeti është shumë mirë dita e mërkur, sepse o gjeni një zgjidhje për një çështje shëndetësore që keni, ose do të ndjeni mirë fizikisht dhe të fortë fizikisht pasi periudhe ndoshta jo dhe aq të mirë me shëndetin. Tani për sa i përket ditës së enjte, çfarëdo lloj gjë që doni ta krijoni, besomuni nuk keni limit. Mund të krijoni çfarëdo lloj gjë të dëshironi ju. Shumë prej jush do ju vi kjo si formë frymëzimi, të tipi dua të ndryshoj jetën time dhe shikoni se çfarë, si, qysh tek do ta bëni këtë ndryshim. Shumë të tjerë do të keni ide shumë të mira që do ju sillnin shumë përfitim pastaj më vonë aty nga fundi i muajit në karrierë. Me thënë nuk e çfarë idesh do ju lindi, nuk e di se çfarë ndryshimesh doni të bëni, nuk e di se me çfarë doni të angazhoheni, por sido që të jetë, duket shumë qartë që kreativitetin edhe frymëzimin e keni në maksimum dhe të paktën në punë dhe në karrierë kjo gjë do ju sjelli maksimalisht arritje të mëdha. Për sa i përket pastaj jetës tuaj në përgjithësi, ndryshoni gjëra. Në përgjithësi ndryshoni gjëra dhe përsëri këto gjëra ju dalin për mirë. Një dashuri e re mund t'ju frymëzojë shumë ditën e enjte, ose një person që vjen në jetën tuaj ju frymëzon jashtëmase shumë ditën e enjte. Për sa i përket tani ditës së premte, dita e premte është një ditë ku duhet të dëgjoni më tepër intuitën tuaj. Fundja mendohet se keni mësuar nga gabimet tuaja dhe e dini tani se çfarë është e udhës dhe çfarë jo, por sido që të jetë nëse ju duhet këshilla një personi me eksperiencë se ju, atëherë nuk ka për t'ju munguar. Persona të tjera ama që e përdorin eksperiencën e tyre për t'u ndjerë juve të bëni më keq, evitojini. Evitojini dhe mos i dëgjoni, sepse janë prepotent, tallen, ose të thuash duan të tallen me ju, por nuk keni pse e lejoni këtë gjë. Pra bëni kujdes, varet se me kë ju lidh puna ose varet çfarë natyrash kanë këta individ që ekzistojnë pra në jetën tuaj. Kështu. Por që sido që të jetë, nuk ka për t'ju munguar mbështetja në çështje të rëndësishme ku duhet të pozicionojnë, të merrni vendime të rëndësishme nga persona edhe ekspert, por edhe se thuash që kanë mundësinë dhe eksperiencën t'ju orientojnë. Kjo për sa i përket ditës së premte. Për sa i përket ditës së shtunë tani, shumë e bukur. Dita e shtunë sjell një farë rehatie, stabiliteti, qetësie në jetën tuaj sa s'ka ku të bëjmë. Dita e shtunë është dita ideale për të dalë, për t'u argëtuar, për të shijuar shoqërinë, për të ngrënë një drekë jashtë, për të qenë në plazh, për të vajtur në një fest, për të ndjekur një fest, ditë për t'u argëtuar në përgjithësi, për të ekuilibruar shpirtin, mendjen dhe trupin, pse jo, dhe t'i bëni një. Me një lidhje të re që keni nisur tani, do kaloni çaste shumë të bukura, ndaj edhe shfrytëzojeni ditën e shtunë. Për sa i përket ditës së diel tani, dita e diel është një ditë që ka vështirësitë e veta, do të thënë, çfarë vështirësish do më thoni ju? Duket sikur po përpiqeni me se s'bën të keni një farë realizimi, por nuk po ju del ashtu sikurse e doni ju. Ose mund të keni bërë plane për ditën e diel, por do dalin pengesa të caktuara që nuk do ju lejojnë të realizoni ato objektivat tuaja si doni ju. Ta zëm. Keni vendosur ditën e diel me bashkëshortin të bëni udhëtim diku apo të shkoni diku, i del aty punë, do prisni sa të mbaroj ai, kur të mbaroj ai s'ka më kuptim. Domethënë, gjëra të tilla kuptojeni. Ose po prisni që dikush t'ju kontaktoj sepse keni lënë do dilni apo do takoheni, apo kjo gjë nuk ndodh. Dhe aty kuptoni se dhe shikoj se këtu janë situata që nuk janë tani të reja, këto ripërsëriten me sa duket dhe ju lodhin dhe ju bëjnë madje dhe të kuptoni dhe s'ta thuash të pranoni se disa situata nuk do ndryshojnë. Domethënë ashtu do mbeten dhe ju o pranojeni situatën për atë çka është, ose pastaj ishni dorë një herë për gjithmonë. Domethënë, këtu sido që të jetë keni pengesa dhe pak bllokesa ditën e diel për të realizuar ato gjëra që doni të realizoni apo për të bërë ato gjëra që doni të bëni. Hey binjak të dashur binjak, që me se s'bën duhet të ishte ky viti juaj apo jo. Dhe çfarë më thoni ju? Si e shikoni? Sa po ju ndihmon Jupiteri? Nuk e di, ata që do përdorin me këtu në kokë, vërtet që do i ndihmoj shumë. Ju që prisni gjithë punën ta bëj ai, s'keni për të parë, s'keni ndonjë gjë në vind në fakt. Atëherë, sido që të jetë, jemi këtu në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë të shohim si do vej. Mos harroni like, follow, share, mos harroni
të ndiqni parashikimet e muajit në YouTube Zodiac Oracle shumë e rëndësishme. Këtu keni mundësi të kryeni abonimin mujor për më shumë pyetje përgjigje gjatë gjithë muajit dhe për takime në privat më shkruani tek linku që keni në bio. Ju uroj një javë sa më të mbar njëre para. Atëherë, po, dita e nesërme vjen me mundësi përfitimi ekonomiko-financiar pikë së pari një, do të thënë keni shumë mundësi të mbyllni një deal, një marrëveshje me natyrë ekonomiko-financiare që me të vërtetë ju ndihmon të jeni hapa pastaj më tutje dhe për të bërë dhe investime më të mëdha akoma në punën tuaj, sidomos kjo vlen për ju që jeni në botën e financave, që jeni në art, që jeni në estetik, okay, dhe në mod, ose që thjesht puna ju lidh me femrën. Okay? Kështu që kjo një kjo. E dyta, për që jeni femra, nuk e di, nuk përjashtot mundësia, nesër të merrni lajmin që do jeni mami, do bëni mami, ose bëheni mami, realisht sepse vjen ai fëmijë në jetë. Tjetër, ju vjen një propozim nga personi i zemrës dhe ju thotë, si shpuna zemra, nuk fejohemi çikneve, çfarë do thoni juve? Jo, sigurisht që po. Ju që jeni meshkuj ndani mendje në lidhje me një femër, vendosni që ta çoni atë lidhje më tej dhe në përgjithësi si të jeni femra dhe të jeni meshkuj, tash ekonomia dhe financat ju ecin shumë mirë dhe sipërmarrjet tuaja gjithashtu. Ditën e hënë iku dhe kjo dhe arrini një farë stabiliteti më në fund ekonomiko-financiar në jetën tuaj dhe material. Përsa i përket ditës së po sinqerisht u auroj se keni kohë që po vuani dhe sa po e nisa me Jupiterin, po disa prej jush do i shikojnë mrekullitë e Jupiterit me sa po shikoj këtu. Dhe po, dita e hënë nisa ashtu dhe dita e martë është dhe më shumë akoma. Ditën e martë duket sikur gjithë bota është në duar tuaja. Tani këtu nuk e di, do ju jepet, do merrni një lajm që fitua dokumentat, inshallah do Zoti, dhe që më në fund e keni okay të shkoni të jetoni në shtetin e ëndrave tuaja, mbase ashtu do jetë. Ju thash, ju bet propozimi për një fejes, martes, bashkëtes, përsëri bota është për ju. Vjen një fëmijë në jetën tuaj, vlen po e njëjta gjë. Një mundësi bashkëpunimi ose një ofertë pune që kishit kohë që po e prisnit, është bota, është arritja maksimale e gjithçka e keni pritur deri më tani dhe vjen ditën e martë. Shumë prej jush mund të kenë një rikthim dhe ta shikoni si arrita qiellin dhe kapa me dorë, apo jo. Edhe kështu mund të jetë. Ose mund të njihni një person që do ju duket sikur është ky ideali, person ideali i jetës tuaj. Përsa i përket pastaj ditës së mërkur, ditën e mërkur, shumë sqarime, përsa i përket juve që jeni në qiell dhe keni rikthime, atëherë këto rikthime ju gjejnë me sqarime, ju gjejnë me sa thuash, sqaroheni, bisedoni, i thoni gjërat ashtu siç janë, tregoni të vërtetat ashtu siç janë. Hapni zemrën tuaj, okay, çfarë do gjë kishit të fshehur, e thoni, e tregoni më në fund. Po dhe zbulohen shumë të fshehta që i keni mbajtur nga personi tjetër, edhe aty pastaj varet se çfarë rrjedhë do marri kjo marrëdhënia juaj. Një kjo. Përsa i përket çështjeve që kanë të bëjnë me kontrata, ka shumë mundësi që ju disa prej jush të jeni në fazën në nënshkrimesh kontratash të rëndësishme. Këtu do ju thosha, sidomos ju që keni lindur midis vjedhit të dytë dhe të tretë, bëni shumë kujdes, lexojini mirë gjërat para se t'i nënshkruani, sigurohuni që i respektojnë ato kërkesat tuaja dhe nuk ka rrezik. Për çështje studimore favorizojeni jashtëmase shumë dhe në përgjithësi çfarëdo gjë që ka të bëjë me shkrimin, me auditorin e me gjëra të tilla, duket se ju ecin mirë, okay? Kështu pra, dhe ju që janë shkrimtar keni për të pas goxha arritje të mira, ose arrit të publikoni një vepër që keni përfunduar, ose thjesht keni përfunduar shkrimin e një vepre dhe jeni gati tani ta çoni në redaksi e me radhë. Më thënë dini juve vetë hapa çfarë do ndiqni, por që ju del mirë kjo pjesë. Përsa i përket tani ditës së enjte, dita enjte është dita ku bien maskat. Po, themi jemi në fazë rikthimesh, disa prej jush sqaroheni, disa prej jush zbuloni gjëra, tani kuptoni pse djetri u largua, ose nëse nuk jeni mirë me atë person që jeni realisht, sepse mund të jetë njohje që sapo ka nisur, ka pak që ka nisur, po mbase nuk ndjeni mirë, ose mbase ju rikthehet një person, mirë po nuk doni dhe nuk jeni më të gatshëm të bëni kompromise, atëherë bien maskat në ç'kuptim. Jeni transparent, jeni të drejtë për drejtë dhe i thoni gjërat për ashtu siç janë dhe i tregoni për çka janë, dhe në qoftë se nuk ndjeni mirë, do thoni si shpuna nuk mundem më të vazhdoj kështu. Të dua vërtet të kam xhan, po drejt ta marr, nuk mund të ndryshoj unë gjithë qenien time sepse ashtu do ti. E njëjta gjë vlen edhe për çështje pune, domethënë shumë mirë,
mund të përballeni me prorin tuaj ose me klientelën tuaj ose me çfarëdo gjë me cilën merreni dhe të tregoni se ose të thoni se plot sinqeritet se nuk mundeni më ose nuk mund të vazhdoni kështu, se nuk jeni ju vetvetja dhe gjëra të tilla, ose vetes tuaj mund t'i pranoni një të vërtet të tillë, të tipit, përse nuk përderisa si je i lumtur, këtu në këto kushte që jeton, bashkjeton, dashuron, përse duhet të vazhdosh? Janë edhe momente të tilla. Po shqipo të tilla situata dhe të tilla tendenca, le të themi ka dita e njëjtë për ju, por dhe ju do të keni atë tendencën të demaskoni këdo mendoni se është me dy fytyra, ose t'ju demaskojnë, varet. Nuk mund t'ju përjashtoj dhe juve nga kjo gjë, varet se si jeni sjell secili. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte është një ditë me shumë fat. Pra në vija të përgjithshme, kjo javë është një ditë fati. Dhe për ju që keni lidhur në edicion e dytë, po vlen ajo që thash për ditën e njëjtë, keni për demaskuar shumë persona. Përsa i përket ditës së premte, fat në të gjitha fushat dhe aspektet e jetës tuaj është diçka që ju vjen lehtë, nuk lodheni për të arritur këtë gjë. Mund të jetë një ofertë pune që ju bëhet, një propozim pune, mund të jetë një rikthim nga e kaluara që mendoni si o zoti i madh gjë me bukur që ndodhi, mund të jetë çfarëdo gjë, mund të jetë një mundësi për ekonomi dhe financa që është e papërsëritshme duhet shfrytëzuar në maksimum. Një trashëgimi, diçka që ju lihet në mirëbesim, diçka që ju kalon juve në përdorim, nuk e di, janë të gjitha një mundësi e tërë dhe të shikojmë se si do ju dali, por që është ditë fati, fat ekstrem. Shfrytëzoni në maksimum ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është një ditë ku pjesa më e madhe prej jush, edhe pse keni dhënë premtimin dikujt se do ktheheni ose do rishikoni një çështje ose dhe mund të riktheheni në një vend të vjetër pune ku keni qenë, pra nuk do arrini të ta bëni këtë gjë, do me thënë, mund të jetë ai momenti kur i kthesh, por shumë shpejt kupton se nuk mund të qëndrosh, ka ndryshuar shumë gjëra, duhet të vazhdoj përpara. Pra, sido që tjetë, le të them që dita e shtunë ju tregon qartazi, merrni apo s'merrni vendime në lidhje me të ardhmen, se e ardhmja është përpara dhe nuk ka më kthim pas. Do me thënë, është e kotë të mundohesh të kthesh situatat së kaluarës, sepse thjesht ka ecur koha dhe ju më tepër mundësi keni më shumë mundësi realizimi keni në të ardhmen se sa po të ktheheshit pas. Përsa i përket pastaj ditës së diel, dita e diel është dita ku përfundimisht mbyllni çështjet të caktuara në punë, në dashuri, çështje që i keni lënë pezull, nuk e keni dhënë akoma fjalën e fundit. Shumë prej jush, nëse keni pas probleme me shëndetin, edhe mund t'i nënshtrojeni një ndërhyrje kirurgjikale, por që del shumë mirë sepse fundja arrini të ishni qafe diçka që prej kohësh duhet ta kishit hequr qafe. Është momenti ku mbylli përfundimisht çështje që kanë lidhje me të kaluarën dhe e flini mendjen njëherë për gjithmonë dhe këtu mbyllni një dritare për të hapur një derë, sepse kështu është në fakt. Me thënë, ishni qafe çfarëdo gjë nuk ju duhet më, nuk ju ndihmon më të realizoheni dhe jeni gati për të hapur rrugë të reja për realizime më të mëdha. Si në dashuri, në punë apo kudo, ju ka mbetur diçka pezull që akoma duhet të ndryshohet. Në rregull, dhe përpasoj të kemi dhe arritje më të mëdha pastaj. E dashur dhe vuajtur shenja ime Gafores, mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle. Të janë parashikimet e javës për shenjën tuaj si gjithmonë ditë e diel. Ju uroj një javë sa më të mbar. Sigurisht nuk harroni like, follow, share. Më ndiqni në kanalin tim në YouTube me parashikimet e muajit për shenjën tuaj që shqyrë o Zot do jetë një muaj i mbar të paktën ky për ju. Vetëm kujdes me financat. Po dëgjojeni atje se çfarë ju them me kujdes. Këtu keni mundësinë të kryeni atë subscribe-in për më shumë mundësi pyetje përgjigje gjatë gjithë muajit, siç e kemi thënë, dhe po për të rezervuar takimin tuaj në privat, mos unguroni, më shkruani në kanalin tim në YouTube Zodiac. Çfarë po them? Më shkruani tek linku që keni në bio doja thosha. Nëse virozat sëmundjet bëjnë të vetat, edhe truri ynë nuk është normal. Vazhdoj mos t'ju mbaj shumë. Atëre, përsa i përket ditës së hënë vjen me dhurata, çfarë mund të jetë kjo? Ta zëm se keni punuar mirë, edhe vjen e prori juaj dhe ju thot namore se i meriton tani ti këto, e meriton një shpërblim për shembull në punë, mund t'ju bëhet një ofertë pune, kam seriozisht përveç asaj që keni, mund t'ju bëhet një ofertë e re pune, e cila premton dhe më tepër fitim. Mund t'ju kthehet një person nga e kaluara që mezi po e prisnit, mund të merrni vesh, do bëheni mami babi, mund të nuk e di se çfarë fati ju vjen në derën tuaj, por që çfarëdo gjëje që po e prisnit, se shikoj se janë të lidhura.
këtu jemi në pritje, po që po mendoni që kjo gjë do ndodhte kur, pavarësisht se ishte dhënë gjysmë fjale. Kështu që mund të jetë premtimi një pune që nuk u realizua dhe ja ku ju vjen tani atëherë kur ju nuk e pristit më, mund të jetë një borxh që e pristit ja ku ju vjen, mund të jetë një person që e pristit ja ku ju vjen, e kështu me radhë. Dita e hënë sjell gjëra të tilla dhe bravo, më vjen shumë mirë për ju sepse me të vërtetë që keni vuajtur shumë, të shikoni dhe ju një ditë të bardhë. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë, okej, për një pjesë të mirë prej jush vjen ajo gjë, për pjesën tjetër duket se jeni akoma immobile. Do me thënë, sado që unë do ju jepja një këshill për sa i përket ditës së martë, mos i trysnoni gjërat, mos i ushtroni trysni gjërave, lërini të rjedhin natyrshëm. Pse? Sepse sa më shumë do ushtroni trysni, sa më shumë do të jeni të paduruar, aq më tepër ato nuk do të realizohen. Dhe fundi disa prej jush mund të kuptoni se edhe fakti që diçka nuk po realizohet sipas dëshirës tuaj, ndoshta edhe nuk duhet të realizohet. Ndoshta mbase nuk e keni fatin këtu, mbase e keni diku tjetër. Prandaj po ju them, dita e martë sjell disa bllokesa ose ju jep të kuptoni se gjërat nuk mund të shkojnë ashtu sikurse ju dëshironi. Okej, sado që ju të mundoheni. Lërini gjërat thjesht të rrjedhin natyrshëm dhe do shkoni që dita ecën pastaj më mirë. Okej, thjesht mos u fiksoni pas gjërave. Për sa i përket ditës së mërkur, okej, dita e mërkur për pjesës e shiko, jeni të ndarë, e kemi thënë që këto varet se çfarë energji shkapin. Atëherë sidoqë jeni dhe ju pra të shenjës së gafores, që sikurse tash keni kaluar të zitë e ullinit. Kështu tham. Atëherë ditën e mërkur, kuptoni më në fund se nuk doni të vuani më. Dhe jeni ju ata të cilët vendosin se s'doni të sakrifikoheni më. Ka ardhur momenti që të shikoni veten tuaj, kuptoni që disa persona, disa situata nuk ndryshojnë, por mund të ndryshoni jetën tuaj juve vet, dhe po, për ju që keni bërë durim, për ju që keni pritur momentin tuaj, për ju që kur nuk keni dorëzuar së shpresuari, atëherë besomuni diçka vjen dhe ju shpërblen për të gjitha vuajtjet tuaja dhe ju gëzoheni pa mas. Dhe uroj që të ndodhi vërtet kështu. Për disa të tjerë pastaj, akoma jeni duke ngritur atë kryqin tuaj dhe ju mbi supe, akoma ende nuk keni mbaruar me këto vështirësitë tuaja, por që sidoqë tjetër do të kuptoni se jeni ju që e bëni ndryshimin. Pra, vuani, pjesa më e madhe për ju sepse doni që të vuani. Keq më vjen që po e them kështu, por për sa kohë nuk kuptoni që po sakrifikoheni për të tjerët kot, ose që ndryshimin e keni ju në duart tuaj apo thjesht nuk doni ta shikoni, atëherë çfarë ju themi? Do vuani normalisht. Për pjesën tjetër që arrin ta kuptojnë këtë gjë dhe të bëjnë diferencën, shpëtojnë ditën e mërkurë. Për sa i përket tani, kujdes me financat ditën e mërkurë, të gjithë pa përjashtim. Për sa i përket tani ditës së enjte, dita e enjte është një ditë që pjesa më e madhe prej jush arrin të kuptojnë se çfarë qëllimi kanë në këtë jetë, çfarë duan realisht të realizojnë në këtë jetë. Duan të jenë art, duan të jenë ekonomi, financa. Kjo vlen më tepër për ju që jeni studenta dhe që po mundoni të gjeni orientimin tuaj në jetë. Për ju që keni qenë në një vend pune për një kohë shumë të gjatë dhe se keni gjetur veten, tani kuptoni pse. Dhe pjesa më e madhe prej jush nuk keni frikë ti thoni vetes të vërtetat ashtu siç janë. Të tipit jeni një marrëdhënie të ngecur, nuk është ky personi jetës time, nuk është kjo jeta ime, ose po sakrifikoni karrierën për një person apo ëndrat tuaja për një person, apo një person për ëndrat tuaja, të paktën ashtu mendonit ju, gjeni qëllimin tuaj në jetë më në fund ditën e enjte. Si ndodh kjo gjë, zgjohesh një të bukur në mëngjes dhe thua, nuk është kjo jeta që unë dua, e di se çfarë dua dhe kaq. Kaq e thjeshtë është. Ose thjesht vijnë gjërat në mënyrë të tillë sa që ti kupton se po jeton jetën e gabuar, ose je me personin e gabuar dhe nuk ka më kthim pas. Do të thënë, nëse ka një gjë kjo letër që tregon është që vërtet ti e gjen qëllimin tënd në jetë dhe kupton se për çfarë je i prerë dhe i gatuar, por që nuk ka më kthim pas. Do të thënë, nuk bën më kompromise pastaj për janë në vazhdim. Kështu që do marr parasysh dhe kjo pjesë, për sa i përket ditës së enjte. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita ku bëni shumë kujdes me ekonomi, me financa. Bëni shumë kujdes me persona falco në jetën tuaj, persona hajduta në jetën tuaj. Sidomos ju që keni një biznes dhe keni persona të punësuar aty brenda, bëni kujdes, po ju vjedhin dhe se keni marrë vesh. Kujdes në familje, mund të keni një person brenda familjes që e bën këtë gjë. Një bashkëshort, për shembull, një bashkëshorte që manipulon me të ardhurat e familjes, një ortak, një i dashur e dashur që ju do vetëm për t'ju zhvatur. Bëni kujdes, sido që të jetë në vija të përgjithshme, është ditë që humbisni dhe ekonomiko-financiarisht, po dhe përsa i përket ndjenjave dhe vlerave tuaja, vlen po e njëjta gjë, mund t'ju zhvasin.
mund t'ju zhvasni t'ju lënë bosh. Dita e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është ditë me ndihmë, do me thënë për të gjithë ju që nuk po arrini do ta zgjidhni një çështje të caktuar vetë, thjesht nuk po arrini dot, nuk keni mundësitë, nuk keni burimet, nuk keni aftësitë, atëherë vinë këtu në ndihmën tuaj persona, ose thjesht situata krijohet në mënyrë të tillë që ju të jeni të përfituar, ama mundoni dhe ju të bëni atë pjesë ju takon. Pra vërtet do keni ndihmë, po lëvizni dhe ju vendit. Këtë po ju them. Që të shikoni pastaj tamam, të mund t'ja dilni, le të themi, atë situatë vështirë që keni. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel është dita kundra tuaj realizohen dhe shumë prej jush arini më në fund të shikoni një ndër tuaj të realizuar, arini të gjeni frymëzimin që ju kishte humbur, arini të gjeni objektivin tuaj më në fund dhe orientimin tuaj në këtë jetë. Është ditë e bukur, është ditë realizimesh, është ditë ëndrash që kthehen në realitet, edhe objektiva që më në fund i shikoni të prekshme në jetën tuaj. Përshëndetje, jeni përsëri në Zodiac Oracle dhe jeni përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj, shenjë dashur e Luanit. Dhe uroj një javë sa më të mbar për shenjën tuaj, për të gjithë ju. Nuk harroni like, follow, share, nuk harroni të më ndiqni në kanalin tim në YouTube. Këtu keni mundësinë të bëni abonimin mujor për më shumë pyetje përgjigje për një muaj të tërë dhe sigurisht për të rezervuar takimin tuaj në privat, mund të më shkruani tek linku që keni në bio. Atëherë nis java si me udhëtime, me ndryshime. Këto mund të jenë udhëtime të shkurtra. Nuk po them që do shkoni, do udhëtoni sa thuaç larg me SSV-n, por sido që të jetë është një udhëtim që ju duaj me SSV-n që të menit veten. Tani në jetën personale tuaj, secili prej jush mund të ketë nevojë për një farë shkëputje. Do me thënë, edhe mund të ngriheni ditën e hënë dhe të thoni, e di si është puna, bëj një farë shkëputje, ju lutem shumë, do me thënë me personin që keni në krah, na duhet një farë pauze, na duhet një farë ndryshimi, na duhet një farë diçkaje. Këtu do t'i mund ta bëni me këtë person sa për të ndryshuar pak mënyrën të si janë, sa thuaç, rrotulluar gjërat në marrëdhënien tuaj deri më tani, mund të jetë udhëtim pune, ky që do bëni, ose thjesht e bëni vetëm për të shkëputur pak nga problemet aktuale që keni, ndoshta edhe në çift. Kështu që sjell ndryshime dita e hënë dhe ndryshime më tepër që vijnë në formën e udhëtimeve, domethënë ndryshim sa thuaç përditshmëri, nëse më ta themi kështu, dhe rutinë. Ka dita e hënë më tepër për ju. Tani përsa i përket ditës së martë, dita e martë është një ditë në të cilën kuptoni se ose thua është një ditë reflektimi. Është një ditë reflektimi dita e martë ku bëni një farë rezumeje, një farë përmbledhje të çfarë keni arritur deri më tani, ku ishit dhe ku jeni. Pjesërisht, normalisht në pjesë më të madhe, pjesa më e madhe prej jush, do arrini të kuptoni se jeni të kënaqur me arritjet tuaja. Disa prej jush ama mund të kuptoni se mirja dolët, por ka diçka që ende nuk e keni realizuar. Dhe aty pastaj do të fiksoni çik më tepër. Do me thënë dita e martë ju pëlqen, do me thënë për faktin se keni arritur të realizoni pjesë më të madhe të objektivave tuaja, por dhe nëse ka diçka që ende nuk është realizuar, atëherë kjo do bëhet dhe qëllimi juaj për sa i përket të ardhmes. Me thënë këtu do të fokusoheni pak më tepër për të realizuar një ndër të së kaluarës që ende nuk e keni realizuar, por po them në pjesën më të madhe të arritjeve tuaja jeni të kënaqur me ato çka keni arritur. Për sa i përket, nëse dikush do ketë nevojë për këshill ditën e martë, them se keni për të dhënë këshilla shumë të mira dhe shumë të vlera. Për sa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur do shumë kujdes sepse është ditë tradhtienje. Pikë së pari, shumë prej jush mund të kuptoni se dikush po ju tradhton, kjo t'i vlen më tepër për dhjetëditën e parë dhe dhjetëditën e fundit të shenjës tuaj, pra mund të zbuloni persona që po ju tradhtojnë, mund të zbuloni persona që ju duan të keqen. Mund të ketë kthime personash në jetën tuaj të cilët nuk po vinë me qëllime të mira, okay? Ose thjesht nuk kanë ndryshuar. Dhe këtë që do e kuptoni shumë mirë. Pra, keni syt, mbajini syt, bëni syt 4 ditën e mërkur është ditë e tillë, bëni shumë kujdes. Në punë, në shoqëri, në jetën personale, në çfarë do lloj blerje, shitje, çfarë bëni me gjëra të tilla, bëni shumë kujdes. Ditën e mërkur. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është një ditë ku pjesa më e madhe prej jush jeni të trishtuar normale. Nëse arrini të kuptoni diçka të tillë ditën e, ose të zbuloni diçka të tillë ditën e mërkur, si mund të jetë ndryshe dita e enjte, pra të trishtuar, të mërzitur, por që nëse është ditë reflektimi, pavarësisht mërzitjes dhe këtyre ndjesive negative,
ndoshta dhe zhgënjimit, atëherë sido që të jetë nuk është prap negative kjo gjë, pozitive është, fundi arrin të kuptoni se kush janë personat e vërtet në jetën tuaj dhe kush ata falso dhe që nuk mund të ndryshojnë kurrë, paktën do vlerësuar dhe çik kjo pjesë apo jo. Tani për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita shqetësim, po, do të thënë edhe dita e njëjtë dhe dita e premte duket se ju sjellin një farë shqetësimi jo pak të vogël, po goxha. Varet se kush janë personat që zbuloni se janë falso, ata që ju kanë mashtruar, ata që kanë dashur t'ju godasin pas shpine, ata që kanë bërë makinacione thurur 1001 intriga për ju, sido që të jetë, nuk mund ta përjashtojmë mundësinë që këta të jenë individ brenda familjes, jo vetëm me se s'bën jashtë familjes apo thjesht një i dashur apo një e dashur që e keni. Mund të jetë dhe më shumë se kaq, mund të jetë një ortak, partner pune, bashkëshorti, shumë gjëra mund të jenë dhe po shqetësimet bën edhe më të mëdha akoma ditën e premte, madje ditën e premte në përgjithësi do e keni një farë shqetësimi edhe për çështje praktike në jetën tuaj që nuk ju ecin ashtu sikurse ju realisht i doni. Mund të jenë financat, mund të jenë argjime të shumta që keni, mund të jenë sa thua gjëra që duhet të sistemoni dhe s'po i sistemoni dot, probleme që i keni dhe duket sikur si zgjidhni dot. Nëse të tilla domethënë tipare ka si dita e premte. E njëjta dhe premtja janë çik të zymta si ditë. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është një ditë ku duhet të dilni sigurisht dilni nga bota e ëndrave dhe çuditërave. Kujdes se po ju flasin plot dhe po ju thonë ore shikoje çik më ndryshe, ore bëj çik më ashtu, ose mos jika që fiksuar vetëm në mendimet e tua, nuk po i shikon gjërat siç duhet, po gabon. Dhe ju nuk doni ta pranoni këtë gjë dhe gaboni. Okej, kështu që unë do i thosha, nëse duhet të merrni vendime të rëndësishme ditën e shtunë, atëherë dëgjoni çik dhe çfarë kanë për t'ju thënë të tjerët. Mos u tregoni egoista, kaq shumë egoista sepse do e pësoni, dhe këto janë këshillat e mia për ditën e shtunë. Për sa i përket ditës së diel, dita e diel është një ditë që por ju që do keni rikthime janë persona që do vinë dhe do qëndrojnë dhe nuk largohen më nga jeta juaj. Ju që keni pas probleme me financat, më duket se arrini një farë rikuperimi dhe do vazhdoj situata gjatë të jetë e tillë, domethënë do jeni në rikuperime sipër të financave, me shëndetin nëse keni pas probleme nuk do i keni më. Pra situata vjen dhe korrigjohet çfarëdo lloj situate ka qenë problematike dhe ato probleme që kishit nuk përsëriten më. Kjo është e rëndësishme. Ja, është ditë lumturie, është ditë arritjesh, është ditë suksesi, është ditë premtimi se çfarëdo gjë që ka qenë nuk do të jetë më. Dhe kur them ka qenë, e kam fjalën për probleme më tepër. Kjo favorizon shumë lidhjet në çift. Me thënë forcohen ato marrëdhënie të cilat kishin pasur një farë krisje, finalizohen ato marrëdhënie të cilat kishin kohë që ishin në tentativa, fejohemi, martohemi, ç'a bëjmë, i bëni këto gjëra më në fund, vendosni, dhe për ju që do keni rikthime, pjesë më të madhe prej jush këto rikthime do qëndrojnë, do të thënë do mbajnë në kohë. Nuk do ikin më këta persona nga jeta juaj. Përshëndetje nga Zodiac Oracle, shenjë dashur e bigjëreshës, jeni përsëri këtu në parashikimet e javës për shenjën tuaj, si çdo javë, sot ditë e diel, për të parë se çfarë java ju ka rezervuar. T'ju uroj një javë sa më të mbar. Sigurisht nuk harroni të bëni like, follow, share, na ndiqni në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle me parashikimet e muajit për shenjën tuaj. Këtu keni mundësinë e një abonimi mujor, që ua them tërkohës, ua kam treguar dhe se si mund ta kryeni atë abonim. Dhe ju jep mundësinë të bëni më shumë pyetje, të merrni përgjigje për një muaj të tërë. Tani, për ju që keni dëshirë të rezervoni takimin tuaj në privat, më shkruani tek linku që keni në bio. Dhe java nis me punë, ju do java në punë dhe punë të paloshme. Të paktën më tepër për ju që jeni në punë praktike, me thënë puna juaj ka një farë prakticiteti, jeni duke krijuar diçka, jeni duke merremetuar diçka, jeni duke thjesht të qëndruar sipër një projekti. Krijimi dhe zbatimi të këtij projekti, punë ka dita e nesërme, po të paktën puna sjell edhe rezultate të mira, që nuk janë thjesht për ditën e nesërme, por që do i shikoni dhe shumë gjatë më tej në kohë. Po që dita e nesërme sjell është një ditë e ngarkuar pune, por dhe nuk mund të mungojnë ofertë ose propozime të reja pune që do të keni. Pra puna ju sjell, si ta thuash, ato vlerësimet e veta dhe ato përfitimet e veta nesër. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është një ditë ku
faleni atë mbështetjen tuaj personave që kanë nevojë, mos nguroni. Pse? Sepse ajo çka do jepni një fish ditën e martë do e merrni 10 fish në një moment tjetër të caktuar. Kështu që ose në qoftë se para pak kohësh i keni qëndruar dikujt afër, e keni ndihmuar, e keni suportuar e me radhë, atëre erdhi edhe radha juaj ku ky person mua kthen në një formë të caktuar atë mbështetje që i keni dhënë. Pra është ditë s'ta thuash mbështetje dhe altruizmi ose s'ta thuash një ditë ku u qëndroj afër personave që kanë nevojë. Për mua dhe nëse këtë gjë e keni bërë në një kohë të së kaluarës, atëre tani që keni ju nevojë, ky person ju gjendet pranë. Pra ju shpërblet ajo ndihmë që keni dhënë dhe ajo mbështetje që keni dhënë. Tani për sa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është një ditë ku stabilizon situata. Do të thonë mund të bëni një bisedë shumë të rëndësishme për çështje pune, një bisedë shumë të rëndësishme për çështje personale, familjare, biznesi, çfarëdo gjë qoftë, është një bisedë produktive e cila premton jo thjesht finalizim të një problemi të caktuar ose të një çështje të caktuar, por që premton edhe kozgjatje. Do të thënë këtu ajo çka ndodh është që me anë të kësaj bisede ose me anë të kësaj analize ose me anë të kësaj ndërmarrjeje të re që ju do të bëni, arrini të ishni qafe të kaluarën dhe gjithë problemet e saj dhe drejtoni drejt një të ardhmeje tjetër që premton shumë më tepër stabilitet. Pra bisedat, sipërmarrjet, ndërmarrjet dhe vendimet që merrni ditën e mërkur duket se ju stabilizojnë më mirë në të ardhmen dhe për çështje pune dhe për çështje karriere dhe për çështje financash, por dhe për çështje personale, okay, do të thënë çështje në çift. Tani për sa i përket ditës së ejte, dita ejte është dita ku kuptoni pse keni vuajtur deri më tani në jetën tuaj, pse keni vuajtur, ta mbajmë kështu se na i bllokon TikTok-u pastaj. Atëherë pse keni vuajtur sepse vetë e shisni veten lirë. Do të thënë, ju ka shfrytëzuar në ambientin e punës, vetë keni lejuar këtë gjë, vetë keni toleruar. Ju kanë shfrytëzuar në shoqëri, vlen po e njëjta gjë. Ju kanë shfrytëzuar në familje, po e njëjta gjë vlen. Ju kanë shfrytëzuar në një marrëdhënie në çift, është po e njëjta gjë, jeni ju ata të cilët nuk keni ditur ta vlerësoni të parët veten tuaj, e keni shitur veten juve lirë, pa ju kanë blerë të tjerët lirë pastaj. Dhe prandaj keni pasur vuajtjet tuaja dhe zhgënjimet tuaja deri më sot. Kështu që është një ditë që ju a tregon të gjë haptazi, madje në një mënyrë ndoshta edhe shumë të ashpër, por që edhe ju zgjon nga ëndrat më në fund dhe ju bën të kuptoni se sua kanë të tjerët fajin, ju e keni vetë fajin që i keni, do të thënë, e keni shpërdoruar veten tuaj në mënyrë të tillë dhe të tjerët pastaj e kanë shfrytëzuar atë që ju keni bërë me veten, pse jo? Kur tjetrit ja ofron diçka kollaj dhe lirë, pse mos ta marrë tjetri lirë për shembull apo jo? Kështu që nejse, hapni sytë dhe kuptoni se problemi jeni ju dhe ju të tjerët pra. Këtë dua të them. Ditën e njëjtë. Ditën e premte tani, dita e premte është një ditë që shihemi në gjyq. Do të thënë po, për debatet të caktuara që janë ende të hapura dhe nuk kanë përfunduar do përballeni përsëri. Për çështje në çift që nuk janë zgjidhur ende, mbase shumë prej jush mund të jeni edhe duke përfunduar martesën tuaj, mund të shiheni në gjyq sepse keni një proces gjyqësor të hapur. Pra, për çështje gjyqësore, ligjore, si të jenë realisht të tilla ku vërtet jeni në një proces gjyqësor fiktiv ose thjesht keni një debat që do ta zgjidhni, është ditë e tillë. Do të thonë do përballeni me një gjykim ose një debat ose një çështje që duhet të zgjidhet, ta thuash, por që ka debatin dhe atë procesin gjyqësor brenda vetes, nëse mund ta thuash kështu. Tani për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është një ditë e cila po. E di nëse keni çështje të tilla ditën e premte, dita e shtunë sjell drejtësinë e vendos të vendin e vet. Dhe ju kuptoni se vërtet patët shumë humbje, por që nuk ka fitim pa humbje dhe çdo gjë arrihet të ekuilibrohet më në fund. Ta zëm sa i debati do të ketë të bëjë me çështje pune ditën e premte. Ditën e shtunë kuptoni se drejta vjen, haka tek i Zoti dhe merrni ato çka meritoni. Më thënë, është ditë shpërblimi dita e shtunë dhe është ditë shpërblimi dhe për sa i përket çështjeve praktike të çfarëdo lloji që keni jetën tuaj, mund të merrni vesh vendimin e një, nuk e di, procesi gjyqësor sikurse tash është në favorin tuaj, mund ta shijoni këtë fitore, mund të keni rikthime nga kaluara këta persona që ndrojnë në jetën tuaj më në fund, mund të keni propozim
për një fejes, martesë ose bashkëjetesë ditën e shtunë dhe në përgjithësi vjen re një farë ekuilibri në jetën tuaj. Pra është ditë që ekuilibroheni më në fund dhe ndjeni të ekuilibruar, pavarësisht se sa vuajtët ose pavarësisht se sa humbje mund të keni pasur deri më tani, dhe kuptoni se ka edhe fitore më në fund. Dhe është ditë karme, kështu që le të themi haka të shkruaj atje ku duhet të vej, tek i Zoti. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel është një ditë që duhet ta kaloni me familjen. Është një ditë që do angazhoheni me çështje familjare apo dhe çështje pronash, apo dhe mund të bëni një shpërngulje pjesa më e madhe prej jush, apo edhe mund të shikoni, të mendoni seriozisht për një shfrytëzim të një prone që keni, ose të blini, ose të shisni një banesë, ose shumë prej jush mund të jeni duke rikuperuar nga një çështje shëndetësore për shembull, ose çështje ekonomiko-financiare. Shumë prej jush shikoni që avash po stabilizoheni në jetën tuaj. Por konkretisht dhe për çështje praktike tamam të prekshme, le të themi që është ditë që i takon familjes, banesës edhe si ditë e diel që është normalisht të tilla gjëra do ketë. Përshëndetje shenjë peshores, përshëndetje dhe mirë se vini edhe kësaj here këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë sa më të mbar, nuk harroni të kryeni atë abonimin tuaj, atë subscribing tuaj në YouTube Zodiac Oracle që si kushton gjë aty. Dhe të dëgjoni parashikimet e muajit, i keni fala, si keni frikë, keni mësa të detajuara. Këtu keni mundësinë e abonimit mujor, që është kundrejt një pagese, me thënë të drejtën, po ju jep mundësi të bëni pyetje të merrni përgjigje sa herë të doni brenda muajit. Për parashikime personale më shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Tash uroj një javë sa më të mbar dhe filloj me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Java nis me njohje të reja, dashuri të reja, mundësi të reja që mund të shfrytëzoni ju që jeni vetëm më tepër, ju që jeni në çift, bëni kujdes të mos ngatëroheni me lidhje të tjera jashtë personit me të cilin jeni aktualisht, aty do i bëni gjëra çorb, tundimi do të jetë i madh ditën e hënë dhe uroj të mos bini prek këtij tundimi. Thash favorizojnë më shumë njohjet e reja, por ju që jeni vetëm dhe jeni në kërkim të dashurisë, nuk do të zgjasin shumë, por të paktën shijojeni për aq sa ofrojnë dhe besoni në pjesën më të madhe të tyre ky muaj sjell dashuri pasionante pafund, kështu që keni mundësi dhe ju të sa thua ashtu të energjizoheni pak, të karikoheni pak pozitivisht dhe gjithashtu vjen re bashkëpunime të reja ditën e hënë. Kështu që më tepër favorizojnë ju beqarët me njohje të reja. Tani përsa i përket ditës së martë, dita e martë është një ditë ku është një ditë reflektimi, si të thuash, është një ditë ku kuptoni se ku keni arritur, çfarë keni arritur deri tani dhe çfarë doni të arrini më tepër. Dhe këtu bisedat që do të bëni janë tepër produktive me të drejtën, dhe përsa i përket çështjeve të punës, dhe përsa i përket çështjeve personale, jini të sinqert me veten tuaj, domethënë qoftë se ditën e martë do të jeni përpara një prori ose një person që po ju ofron një mundësi punësimi, duke se do të jeni shumë të drejtë për drejtë me ato çka kërkoni, dhe ato çka doni të respektohen në atë kontratë pune që do të nënshkruani, po dhe në një lidhje në çift që mund të jetë duke nisur tani ose një rikthim që mund ta keni, duket se jeni shumë të prerë me ato gjëra që kërkoni kësaj here, duke treguar se shkon jam ky person, dua këto gjëra, nëse i bën dot mirë, nëse nuk i respekton dot keq më vjen, por nuk ecet. Domethënë është një ditë vërtetësie, është një ditë origjinaliteti, është një ditë ku vihet re një sinqeritet shumë i lartë dhe shumë tash drejt për drejtësi. Tani përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është dita ku duhet të bëni shumë kujdes me armiq, të cilët janë të padeklaruar. Ata persona që ju bëjnë më shumë like ditën e mërkur, ata persona që sa thua shqiqem si thua ti o Zot i madh nga buron gjithë kjo dashuri dhe gjithë ky vlerësim dhe kujt se çfarë, atëherë këto janë personat më të rrezikshëm dhe nga këta bëni kujdes. Mund t'i keni në shoqërinë tuaj, sidomos në ambientin e punës, mund të jeni në marrëdhënie me ta, në çift, mund të jenë brenda familjes. Sido që të jetë, bëni kujdes. Është ditë manipulimesh, është ditë gënjeshtrash, është ditë mashtrimesh, dita e mërkurë dhe nuk i besoni askujt, nuk merrni parasysh askënd, sepse ka rrezik të madh dhe sigurisht nuk investojmë në asnjë gjë ditën e mërkurë. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku hijet i keni vetë ju në kokën tuaj, domethënë për pjesën më të madhe të gjërave tasëm të fiksoj se tjetri të tradhton. Nuk është e vërtetë, e ke ti vetë në kokën tënde, ose të fiksohet se je sëmur, nuk je sëmur, ose të fiksohet se ka diçka që nuk shkon, asgjë nuk ka që nuk shkon. Jeni vetë ju që me sa duket në trurin tuaj do të shpikni
situata të cilat nuk janë të vërteta. Prandaj mundoni të mos e manipuloni veten negativisht, lëreni frikën dhe pasigurinë se nuk do ju lejoj të shijoni gjërat apo të shikoni gjërat ashtu sikurse janë dhe mund t'ju çojë në gabime të mëdha. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte është dita që merrni lajme shumë të rëndësishme dhe për pjesën më të madhe prej jush janë lajme që i prisnin prej shumë kohësh të vinin dhe mund të kenë të bëjnë me çfarëdo lloj gjëje, që nga një çështje pune, pranimi, keni nisur një CV dhe prisni të pranojeni apo të merrni një përgjigje duket se merrni, keni më shumë kollajllëk të mbyllni çështje praktike, të paguani fatura, të shlyeni detyrimet tuaja në bankë, të bëni transaksionet tuaja, të mbyllni të bëni blerje të suksesshme, të tipit e blej më lirë ose e marr me ofertë, ose më bëhen oferta dhe telefonike dhe keni parasysh kur bëjmë këto abonimet mujore ose abonime në vija të përgjithshme, kemi ato fitimet tona dhe përfitimet tona, mund të kemi lajmërim nga një person që donim të na rikthej apo donim të merrim lajme prej tij. Pra është si të thua është momenti që merrni ato lajme që prisni të merrni prej kohësh. E gëzojeni. Sa thua se zgjidhni çështje praktike në përgjithësi ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku pjesa më e madhe prej jush do ta kaloni kështu pa bërë asnjë gjë. Nuk doni as të pozicionoheni, as të merrni vendime të rëndësishme, as të mendoni për të ardhmen, doni thjesht të meditoni. Kaç, çfarë të bëni? Meditoni dhe kur të qartësoni idetë tuaja dhe mendimet tuaja dhe mendoni se ka ardhur momenti të merrni dhe vendime të rëndësishme, atëherë bëni. Mos e trysnoni veten se do gaboni po ta trysnoni, ose mos lejoni të tjerë të trysnojnë sepse përsëri në gabime do të përfundoni. Do zgjidhni diçka që thjesht do kënaqet të tjerët, po jo ju dhe do bëni pishmend. Përsa i përket ditës së diel, dita e diel mund të ketë biseda shumë të rëndësishme për përfitim ekonomiko-financiar, pra mund të jeni një tryez, mund të jeni një bisedë, mund të jeni në një kontakt me një person të rëndësishëm, i cili ju jep mundësi që të keni goxha përfitime dhe fitime ekonomiko-financiare përmes një kontrate të re ose një marrëveshje të re, sidoqë që të jetë pjesa më e madhe prej jush vini re se po ndryshon jeta juaj, po ndryshon komplet drejtim dhe ndoshta në tjetër prizëm me pak ose në tjetër linjë mendonit se ishi dhe në tjetër linjë po përfundoni. Sidoqë që jetë është një proces ndryshimi, transformimi ky jetës tuaj, e kuptoni këtë gjë ditën e diel dhe gjithashtu kuptoni se nuk po vjen për keq ky ndryshim apo transformim, po vjen për mirë. Dhe mirë se të vi apo jo. Por që keni shumë fitime. Dita e diel ju jep mundësi shumë të mëdha për fitim dhe përfitim ekonomiko-financiar, që mbase nuk do jetë brenda ditës së diel, por që do jetë e arritshme deri nga fundi i muajit ose edhe në muajt në vazhdim. Kështu pra. Përshëndetje, përshëndetje shenja krepit, jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle dhe këto janë parashikimet e javës për shenjën tuaj. Sigurisht nuk harroni të bëni like, follow, share, nuk harroni të më ndiqni në kanalin tim në YouTube, keni aty parashikimet e muajit, që është një muaj goxha i rëndësishëm për ju, sidomos për ju të djetit të fundit, dhe këtu keni mundësinë këtu në TikTok të kryeni abonimin mujor, që ju jep mundësi brenda muajit të më bëni pyetje, të merrni përgjigje sa herë të doni, dhe gjithashtu keni dhe mundësinë përmes linkut që keni në bio të rezervoni takimin tuaj në privat. Unë ju uroj një javë sa më të mbar, edhe dita e hënë. Dita e hënë ju gjen të bllokuar ekonomiko-financiarisht, të bllokuar me çështje pune, të bllokuar me me lidhje, marrëdhënie që nuk ju çojnë gjikundi, duket sikur i keni duar dhe këmbët e lidhura dhe nuk mund të bëni asnjë gjë për të zgjidhur çështje madhore të jetës tuaj, ose nuk përjashtohet mundësia që dhe shumë prej jush të gjendeni pas kangjellave, realisht pas kangjellave, ditën e hënë. Por që çfarë lloj bllokesash janë këto tani? Këto janë bllokesa të cilat ose këto janë pengesa, ose ta thuash këto janë momente nga të cilat shumë mund ta shpëtoni veten tuaj. Problemi është se nuk doni të dashurit e mi. Do me thonë shumë prej jush e kuptoni ditën e hënë se jeni të bllokuar dhe jeni të bllokuar në një marrëdhënie pune që s'ju duhet, në një familje që nuk po ecën, në një marrëdhënie që nuk po ecën, po dhe nuk doni të bëni ndryshimin. Ktu mirë t'ju gjej, nuk di çfarë të them. Keq më vjen, por ose mund të keni probleme ekonomiko-financiare që nuk dini si t'i zgjidhni. Sidoqë që të jetë ditë e tillë është dita e hënë, çat ju bëj, s'kam çat ju bëj. Pjesa më e madhe prej jush keni mundësi të shpëtoni, po s'doni vetë të shpëtoni. Për ata pastaj që thjesht bët një gabim dhe do gjendeni pas kangjellave, është diçka e merituar, Kemi çat ju themi më tej. Përsa i përket ditës së martë, ju që jeni femra keni një sukses shumë të madh, domos ju që keni në mendje një investim ose keni në mendje ose investuat në një moment të caktuar, tani shikoni fitimet nga investim,
Ju që jeni në botën e artit, ju që jeni në punoni për femrën ose jeni në përkushtim të femrës, jeni në botën e estetikës, të modës, të gjërave të tilla, duket se të arredimit keni fitime dhe përfitime shumë të mëdha, ekonomia dhe financat ecin mirë, por edhe në çështje personale keni sukses juve femrat, sepse shumë mund t'ju bëti propozim për fejes, martesë ose bashkëjetesë, ose mund të merrni vesh të bëni mami. Gjë e rëndësishme dhe kjo, ju që jeni meshkuj vlen po e njëjta gjë, do bëni babi nga një mami që keni jetën tuaj, ose thjesht vjetre se keni gjetur personin jetës tuaj dhe i propozoni më në fund për një fejes, martesë ose bashkëjetesë edhe ju. Dhe juve meshkujve punët duket se ju ecin shumë mirë, dhe nga një deal ose një marrëveshje që keni bërë pak kohë më përpara ose një investim që keni bërë pak kohë më përpara, duket se do keni dhe ju fitimet tuaja. Në përgjithësi duket se arrihet një farë mirëqënieje, dhe stabiliteti në jetën tuaj ditën e martë. Përsa i përket ditës së Mërkur, dita e Mërkur është një ditë në të cilën kuptoni se nuk keni pse mbështesni më të tjerë, kuptoni se fatin tuaj nuk duhet t'ua jepni të tjerëve. Dhe ajo çka keni bërë deri më sot është se fatin tuaj vërtet ua keni falur të tjerëve. Si? Keni punuar ju për të tjerët, dhe ata kanë përfituar nga puna juaj. Keni dhënë më shumë nga ç'duhet. Jeni sakrifikuar për tjetrin dhe në fund s'keni marrë asnjë gjë. Atëherë kuptoni se ka ardhur momenti të punoni ju për veten tuaj dhe fitimet i keni për veten tuaj, të mbështeteni më tepër tek vetja juaj, kuptoni se fatin tuaj s'duhet t'ua jepni më të tjerëve. Në rregull, dhe nga ky moment e në vazhdim, gjërat ju ecin juve më mirë. Dhe aty pastaj shikoni që fati juaj ç'bllokohet dhe mundësitë ju vinë më mirë, dhe ofertat nuk kanë për të munguar, dhe në përgjithësi gjërat ecin mirë për ju. Dita e Mërkur është një ditë e tillë reflektimi, ku pikë së pari do vendosni veten tuaj prej këtej në vazhdim. Përsa i përket ditës së Enjte, dita e Enjte është dita që ose në të cilën pjesa më e madhe prej jush që prekët fundin, por kur e kanë fjalën fundin, e kanë fjalën fundin, u ndat, qat, u meruat, u lodhët, mund të ketë të bëjë me një çështje pune ku dhat maksimumin tuaj, nuk u shfrytëzuat nuk u vlerësuat sa ç'duhet, me radhë për çfarëdo lloj vështirësie që keni kaluar dhe për ju që keni prekur vërtet fundin, këtu rilindni më të fortë se kur. Dhe jo vetëm të fortë se kur, por edhe me mundësinë për të bërë çfarëdo gjë të mundur në jetën tuaj prej këtej në vazhdim. Pra është dita e ringjalljes për ju, është dita e rifuqizimit, e rikthimit në jetë dhe e premtimit që po jepni vetes tuaj se prej këtej në vazhdim çdo gjë do ta bëni për të mirën tuaj. Është ditë manifestimi maksimale. Kjo e ditës së Enjte për ju, mund të manifestoni në jetën tuaj çfarë të doni ju. E keni mundësinë ta bëni këtë gjë. Përsa i përket ditës së Premte, ju shtojnë të ardhurat, ju vjen një borxh që a kishte dikush që mbështet ekonomiko-financiarisht, dikush vjen dhe investon në punën tuaj, thjesht të themi keni fitime, ose përfitime, ose thjesht ju shtojnë të ardhurat, andaj nga nuk e prisin dhe nga se pandejnë. Domethënë shtojnë të ardhurat, nuk mund të them që është një shumë e madhe, por sido që të jetë diçka ju vjen, okay? Keni të ardhurat që shtohen nga burime që nuk i prisni, le të themi, pa pritur. Ose nëse keni nevojë për një mbështetje ekonomiko-financiare, nuk do ju thuhet jo, do ju mbështesi ky person. Përsa i përket ditës së Shtunë, dita e Shtunë është dita ku, le të themi, në qoftë se shiko se ju të shenjë se akrepit e keni këtë detektivitetin brenda gjakut tuaj dhe i çoni gjërat deri në fund o s'ka, i zbuloni gjërat me detaje o s'ka. Unë do i thosha vetëm një gjë, nëse jeni të sigurt se ku po i fusni këmbët tuaj, se çfarë po kërkoni të zbuloni dhe i keni marrë parasysh dhe pasojat, okay, vazhdoni. Në qoftë se zemrën e keni të dobët dhe truri nuk logjikon sa ç'duhet ose jeni gjatë nxehtë në maksimum apo nuk e di se çfarë, bëni kujdes, sepse ato gjëra që do të merrni vesh edhe mund t'ju nxjerrin jashtë vetes. Domethënë nëse jeni të sigurt ose me fjalë të tjera për ato gjëra që po kërkoni të zbuloni apo po kërkoni të arrini apo po kërkoni të bëni, okay, vazhdoni. Në qoftë se keni një fije dyshimi, atëherë të rriquni tani sepse po u hap kutia, nuk mbyllet më. Dhe në qoftë se ka nga ata prej jush që kanë gabuar, keq më vjen që po ju a them, por të palara do ju dalin në dritë dhe nuk ka më kthim pas. Përsa i përket ditës së ku ishim këtu tani, atëre, e hënë e martë, Mërkurë, Enjte, Premte. E hënë e martë, Mërkurë, Enjte, Premte. Kjo ishte dita e Shtunë në fakt. Kjo ishte dita e Shtunë, dita e Shtunë ishte e tillë, që të jemi të qartë.
Kishte ditë e shtunë sa po thash tani. Për sa i përket ditës së diel, dita e diel, okay, më pëlqen. Dita e diel është dita e premtimeve të mëdha. Këtu dikush finalizon më në fund një bashkëpunim, domethënë i thotë që okay, mbaroj kjo punë, e bëm. Ai në shkruajmë kontratën e me radhë, do zgjasë ky bashkëpunim, do jetë shumë i mirë. Në jetën personale fejoheni, martoheni, bashkëtoni seriozisht. Pra, kjo është ditë angazhimesh me rëndësi të madhe, si bashkëpunimet të jenë ose martesa, fejesa, bashkëtesa, të cilat do të zgjasin mos zakonisht është për gjithmonë, okay? Po që do të zgjasin, le të themi, do të zgjasin shumë. Kështu që kështu mbyllet dhe java për ju. Përshëndetje nga zodiak Oracle, jeni edhe kësaj jave këtu, ose jeni edhe sot këtu për të analizuar pak ato ditët në vazhdim të javës për ju shenjën e shigjetarit. Unë do ju uroj një javë sa më të mbarë dhe sigurisht do ju kërkoja të mos harroni të bënit like, follow, share këtu ku jemi, të aktivizonit ata abonimin mujor sepse me të vërtet që është në favorin tuaj dhe me anë të tij mund të më bëni pyetje të merrni përgjigje sa të doni brenda muajit. Nëse do keni nevojë për diçka më specifike, më shkruani tek linku në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat dhe mos harroni kur Zodiac Oracle në YouTube ku keni mundësi të dëgjoni parashikimet e muajit për shenjën tuaj. Atëherë nis java me nuk e di, po shumë mizerje do të ndjeni nesër, mizerabël. Pse? Ndoshta ekonomiko-financiarisht nuk keni atje ku doni, ndoshta të ketë shumë shpenzime, do të ndjeni se më shumë harxhoni se sa fitoni, ndoshta në jetën tuaj personale nuk po merrni atë gjë që ju doni, do me thënë ndjeni bosh psikologjikisht, emotivisht dhe ekonomiko-financiarisht. Të tilla ndjesi do të keni nesër. Bëni kujdes për pjesën më të madhe të këtyre ndjesive që keni fajin e keni vetë, sepse zgjedhjet që keni bërë kanë qenë të gabuarat, ama keni mundësi të bëni një kthim shumë të madh. Dhe për sa i përket çështjeve të punës, dhe për sa i përket çështjeve ekonomiko-financiare, dhe për sa i përket çështjeve personale. Ku janë të gjitha këto? Ku a them unë? Puna, financat, ku keni lejuar të tjerë t'ju shfrytëzojnë, dhe, si do thuash, çështje personale më tepër. Ose financa personale, si të duash njësoj i marrin, këto njësoj janë, por e keni juve vetë në dorë, ti ndryshoni këto gjëra, ti ndryshoni këto situata. Shikojeni problemin aty ku e ka burimin, dhe duke parë se ku e ka burimin, mundoni të gjeni dhe zgjidhjen. Atëherë, përsa i përket tani ditës së martë, dita e martë është një ditë ku pjesa më e madhe për jush po jetoni çik në botën e ëndrave të çuditërave dhe kam këtë më tepër për ju që keni lindur në fund të 10 ditëve të dytë të shenjës tuaj, nga data 6 deri në datën 9 diku aty, ose pak edhe pak më tutje, pse jo. Atëherë bëni kujdes sepse me të vërtetë që këtu po bëni diçka të gabuar. Po bëni diçka të gabuar dhe po ngatroni ëndrrën me realitetin. Nuk investoni ditën e martë. As në persona, as ekonomiko-financiarisht, as nuk blini gjëra të shtrenjta, asnjë gjë të tillë nuk e bëni. Pse? Sepse do të kuptoni pak më vonë se çfarë rreziku ju kanosej. Tani, për ju që nuk doni të zjoni nga bota e ëndrave dhe çuditërave, do e pësoni dhe besomuni kanë për të qenë çik të vështira ato çka keni për të përjetuar dhe këto më tepër aty nga fundi i muajit pastaj, por kam për detyrë t'ju them që bëni kujdes ditën e martë, sepse po jetoni në botën e ëndrave dhe çuditërave dhe nuk po i shikoni gjërat për ato çka realisht janë, as në marrëdhëniet tuaja në çift, as në ekonomi, në financa, as në prakticitet, në vija të përgjithshme. Kujdes, në rregull, dhe nëse dikush kthehet nga e kaluara dhe ju jeni diku aktualisht, bëni kujdes se ka mundësi të sakrifikoni atë që keni për diçka që nuk ja blen. Ose nëse dikë e keni njohur tani, mos e super idealizoni, nuk është personi që mendoni se është. Në vija të përgjithshme po i them bëni kujdes. Dhe sidomos që keni lindur nga data 6 deri nga data 6, data 7. Hajde, 7 le ta them ty për jashtë datës 6, 7 me 10 diku aty, domethënë bëni kujdes më tepër. Për sa i përket tani ditës së mërkur, dita e mërkur është një ditë që sjell shumë fitime për ju që jeni në botën e tregtisë një herë para. Pra ju që punoni në tregti, ju që punoni me turizmin, ju do të keni me të vërtetë fitime, okay? Ju që punoni me jashtë shtetit keni goxha fitime. Por nuk përjashtohet të jetë edhe një ditë udhëtimesh. Shumë prej jush mund të vendosin të udhëtojnë diku larg, ose thjesht të ikin, më në fund ta lënë shtetin e tyre për të shkuar diku jashtë shtetit dhe këtu fillon një jetë e re për ju. Është një ditë që ndryshe nis dhe ndryshe përfundon, domethënë ka vështirësitë e veta në çështje tregtie, financash, ekonomish, sistemimesh, gjëra që kanë të bëjnë me transaksione, me para në vija të përgjithshme ose me tregtim, sikurse thash.
edhe me udhëtime, por që në fund të fundit shkojnë çdo gjë ashtu sikurse duhet në fund. Pra mund të nisi çik çuditshëm si ditë, por që në fund pastaj ecën goxha mirë, çdo gjë sqarohet, çdo gjë zgjidhet dhe përfundimi është mëse i mirë, okay, mëse i favorshëm. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është një ditë ku mos ndillni o njerëz, mos ecni para kohe të parashikoni se çfarë vjen më tutje. Mundoni të shijoni momentin, mundoni të kapni momentin për atë çka është. Dhe mos i paraprini në kohë, lërini gjërat të rrjedhin ashtu sikurse kanë për të rrjedh. Pse? Sepse do gaboni. Mos e ke parasysh kur themi më është dhënë kjo mundësi dhe opa fillon edhe ndërton 1000 skenare, po do bëja këtë, po të realizoj, ose do ishte kështu dhe isha, mos bëni plane, mos thoni plane, mos ecni para kohe. Thjesht lërini gjërat të shpalosen qetësisht dhe në rrjedhën e tyre. Përsa i përket tani ditës së premte, dita e premte është një ditë që, këtu tani kemi një problem me këtë letër gjithmonë, por le të themi që dita e premte sjell përfundime më në fund situatash të caktuara, do me thënë më në fund këtu mbyllet çfarë të mbyllur përfundimisht. Është një lidhje, është një person që u kthye nga kaluara, që ishte diku aty nga e mërkura, le të themi, ose nga mezi i javës, atëherë kuptoni që nuk ecet më valla, nuk bëhet më, mbaron kjo gjë, përfundon. Një dikush ju thaj të kthesh në vendin e vjetër të punës, kthehesh, kupton që ai person përsëri do të shfrytëzoj, i thua mirupafshim një herë mirë. Çfarë do të çështje së kaluarës që nuk ka më zgjidhje dhe mbaron këtu. Por, nëse se ka dhe persona në jetën tuaj, në shoqërinë tuaj, në familjen tuaj, në kudo qoftë që për një kohë shumë të gjatë kanë vuajtur me shëndetin e vet, edhe mund të merrni lajmin ditën e hënë martë kur e inte premte se po largohet nga jeta. U largua, jo po largohet. Okej, do të thonë është edhe kjo pjesë. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku nuk do lodheni për të realizuar gjëra të caktuara, është dita që do të themi flini gjumë se fati punon në favorin tuaj. Është një ditë që nuk e di fati ju do në vija të përgjithshme. Për çfarë do gjë mund të doni të bëni ditën e shtunë, duket se keni fat edhe zgjidhet pa u lodhur juve fare. Është e thjeshtë, domethënë është ditë pushimi, është ditë relaksi, është ditë ku mblidhni forcat tuaja dhe fuqitë tuaja dhe problemet tuaja zgjidhen pas forco. Përsa i përket ditës së diel, dita e diel është një ditë ku kemi kthime, po të sinqerta për ju kësaj here, do me thënë, ditën e diel shumë prej jush mund të keni një kthim, rikthim, ribashkim, kërkesë të paktën, nga një person i cili vërtet është penduar dhe nuk ka ndërmend të largohet më. Kështu që mendoni mirë çfarë do bëni, unë nuk parathem dhe nuk favorizoj asnjëherë rikthimet për një arsye të caktuar që ka një arsye pse nuk funksionuar në parë, por për ju tani këtu duket se kjo gjë ja vlen ta pranoni përsëri këtë person. Dhe nëse se keni nevojë për ndihmë për të zgjidhur një çështje të caktuar që sa arrini dot vet, atëherë ndihma nuk ka për t'ju munguar ditën e diel. Përshëndetje, jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, shenjë britsjapit për të parë edhe një herë se çfarë kjo javë ka rezervuar për shenjën tuaj. T'uroj një javë sa më të mbar, mos harroni like, follow, share, keni mundësinë e abonimit mujor këtu në TikTok, shfrytëzojeni, keni mundësi të më bëni pyetje, të merrni përgjigje sa të doni brenda muajit. Nuk harroni të më shkruani tek linku që keni në bio nëse dëshironi të rezervoni takimin tuaj në privat. Më gjeni në YouTube me Zodiac Oracle në parashikimet e muajit për shenjën tuaj, muaj i rëndësishëm, sidomos për të 10 të dytë, fillim të 10 të dytë. Shikojeni me imtësi dhe shikoni se ku mund të përfitoni dhe çfarë mund të evitoni të 10 ditëve të tjerë. Atëherë, përsa i përket ditës së hënë, po dita e hënë ju gjen çik në shqetësim për çështje që kanë të bëjnë me punën, me financat, me një pronë që e keni dhe nuk po e shisni, nuk po e promovoni, nuk po e jepni dot me qyrata, as mos e nuk po e shfrytëzoni dot ashtu sikurse ju dëshironi, dhe jeni të shqetësuar pak për këtë pjesë. Pra më tepër jeni të shqetësuar për çështje praktike që nuk ecin, okay? Do me thënë tash një pronë që nuk po ecën, nuk po e shisni dot, ose nuk po e shfrytëzoni dot, ose për çështje pune që nuk po arrini dot të gjeni të bëni një farë marrëveshje ose të mbyllni një farë deali, marrëveshje përsëri ashtu sikurse e doni ju. Të tilla gjëra ka dita e hënë, mos u nxitoni, sido që të jetë, nga që jeni të dëshpëruar, e shikoj dhe doni me se s'bën të çoni gjëra të tilla përpara, nëse ju bëhen oferta të caktuara, nuk është e thënë të pranoni çdo gjë të mundshme, sepse thjesht diçka nuk po ju ecën siç e doni ju. Tani përsa i përket ditës së martë, ja, ku ju erdhi fati, ditën e martë shfrytëzojeni. Vjen fati në derën tuaj, ju troket, hapeni derën dhe shfrytëzojeni në maksimum, se do jetë përfitim ekonomiko-financiar, ashtu qoftë, se do jetë një mundësi punësimi që ka më shumë financa sipër, ashtu qoftë, se është një mundësi investimi
që mbas edhe keni bërë një kohë të caktuar të kaluar tani thjesht shikoni ato rezultatet, ashtu edhe qoftë, ose thjesht është mundësia për të investuar jo shumë të mëdha. Kujdes. Bëjeni. Është një dashuri e re që vjen në jetën tuaj. Thjesht është ditë fati, përfitoni, kaq do ju them, çam t'ju them më shumë. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është një ditë e favorshme për ju, është përsëri ditë fati, është tek rafsha mos u vrafsha. E kam seriozisht, domethënë është një ditë që çfarëdo lloj rreziku të dalë në rrugën tuaj, asgjë nuk pësoni. Është ditë që shfrytëzoheni për të zbuluar edhe një herë se kush jeni, është ditë për të shkujdesur, është ditë për të dalë, për të argëtuar, për të ndjerë edhe një herë fëmijë, për të kaluar kohë me fëmijët tuaj. Është dita që dhe mund të merrni lajmin se do bëheni prindër, pse jo? Por që nëse është ditë fati dhe dita e mërkurë, dhe është ditë fati për faktin se thash, mund ta vini dhe vetë në rrezik, por rrezik nuk keni, nuk ju gjen asgjë e keqe. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku mund të manifestoni në jetën tuaj çfarë të doni ju, pra jeni ju që ndërtoni të ardhmen tuaj ashtu sikurse ju të doni. Doni të riktheni një person, është e realizueshme. Doni të arrini zgjidhjen e një problemi që nuk zgjidhet dot, doni të kapni një ëndër, ta ktheni në realitet, do të thënë jeni ju ata të cilët krijoni të ardhmen tuaj, jeni ju që mund të manifestoni çfarë të doni, jeni ju alkimistët, ata që krijoni realitetet. Kështu që pse jo? Është në favorin tuaj, shfrytëzojeni atë që keni në mendje ta bëni realitet. Ditën e enjte. Për sa i përket ditës së premte, dita e premte për ju që jeni në çështje ligjore, gjyqësore, administrative, apo prisni një vendim gjykate apo një lajmërim pune apo një nënshkrim të rëndësishëm të një shkrese të rëndësishme apo prisni një lajmërim nga një ambasadë apo gjëra të tilla, ju ecin gjërat shumë në favorin tuaj ditën e premte. Dita e shtunë është një ditë e cila hapni syt, ju ndihmon të hapni syt dhe të kuptoni se çfarë nuk po shkon në jetën tuaj. Kush janë personat që po ju gënjejnë, po ju mashtrojnë, kush ju thot bëj si bëj, si them unë, po mos bëj si bëj unë. Pra largoni autoritetin e rrem nga jeta juaj. Do të thonë shumë për ju hapni syt dhe kuptoni se janë të tjerë që po drejtojnë jetën tuaj dhe si jeni ju. Dhe nga një moment në vazhdim nuk lejoni më që kjo gjë të ndodhi. Zbuloni gjëra që kanë qenë mashtrime, gënjestra, tradhti. Pra, është ditë zbulimesh. Është ditë zbulimesh dhe është ditë që hapni syt dhe nuk ka më kthim pas. Më në fund për ju ndodh edhe kjo gjë. Dhe për sa i përket ditës së diel, ka pak a shumë të njëjtën natyrë me ditën e shtunë. Domethënë, me ato çfarë zbuloni, mbyllni një derë dhe hapet një derë tjetër. Domethënë, jepni fund diçkaje për të nisur diçka të re. Dhe këtu përcaktohet e ardhmja juaj, nuk janë momente që ti marrim shumë lehtë, sepse mendo të zbulosh se dikush po të tradhton, arrin deri atë pikë sa thua kjo martesë nuk shkon më, jap fund dhe vazhdoj më tutje, ose mund të jetë kjo gjë në lidhje me karrierën tuaj, ose mund të jetë kudo, sido që të jetë, nuk vazhdoni me po të njëjtat situata siç i kishit deri më sot në jetën tuaj. Do të thonë japen syt kot nuk e them dhe vazhdoni përpara. Dhe dita e diel është dita që vendosi të mbyllni diçka, të jepni fund diçkaje për të nisur diçka të re dhe këtu përcaktohet, këtu krijoni një fat të ri në jetën tuaj. Këtu fillon një destinacion i ri në jetën tuaj dhe këtu nuk ka më kthim pas. Okej? Kështu pra, mbyllet një derë, po hapet një derë tjetër njëkohësisht direkt. Kështu, kjo është java për ju e hënë, e martë, e mërkurë, enjte, e premte, shtunë dhe e diel. Përshëndetje, shenjë ujorit, jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle, përsëri me parashikimet e javës për shenjën tuaj. T'ju uroj një javë sa më të mbar, nuk harroni like, follow, share, nuk harroni keni mundësinë një abonimi mujor këtu në Zodiac Oracle që jep mundësinë të përmes një pakese të modeste që kryeni të keni mundësi të bëni pyetje dhe merrni përgjigje sa herë të doni brenda muajit. Për parashikime personale detajuara më shkruani tek linku që keni në bio dhe sigurisht që parashikimet e muajit i gjeni në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle, ku do t'ju bëni subscribe që s'kushton gjë dhe aktivizoni dhe zilen për parashikimet e tjera që i dhen her pas here. Tani java nis me, sigurisht do nis tek kështu. Tek kështu është vërtet, sepse jemi që nesër jemi ende në ndikimin e kësaj hënie të re që do zhvillohet sot. Dhe që e keni parashikim pastaj më vonë, do ta dëgjoni këtu në TikTok. Atëherë, sido që të jetë prapë, zbuloni persona falso, nesër dita do shumë kujdes sepse sjell shumë persona falso në jetën tuaj dhe sidomos kujdesu të 10 ditësh të fundit, sepse mund të vi dikush të thotë, "Ç'ke ti e kam të sigurt të këtë investojmë dhe fitojmë" dhe shumë gabim i madh.
ose vjen dikush dhe ju ndon aq keq sa që ju vën në rrezik një martesë, një fejes, një marrëdhënie të shëndetshme. Gjunat ta prishni për një gjë të tillë. Pra kujdes mashtrimet, gënjeshtrat, tundimet e mëdha ditën e nesërme që mund të çojnë dhe në humbje shumë të mëdha ekonomiko-financiare, por dhe në gabime shumë të mëdha në jetën personale ose dhe profesionale, varet sepse edhe mund t'ju bëhet një ofertë pune që mund t'ju duket shumë e bukur, por që nuk është e tillë, ëh, domethënë tjetri do t'ju shfrytëzojë më tepër se sa realisht do të mirën tuaj. Për sa i përket tani ditës së martë, dita e martë është dita ku shumë nostalgjik jeni ditën e martë, për persona që janë larguar nga jeta juaj ose për situata që u lidhin me të kaluarën, dhe po, nuk përjashtohet mundësia që ditën e martë të kemi rikthime. Se sa do zgjasi nuk e di, por të shohim. Mund t'ju bëhet një ofertë për rikthimin në një vend të vjetër pune ku ishit. Aty nuk e di çfarë do bëni. Unë nuk e di, nuk besoj se duhet të ktheheni, okay? Mirë do ishte të mos ktheheni. Për sa i përket ditës së mërkurë, dita e mërkurë është dita po, sigurisht oferta ju bën mundësi t'i keni për rikthime, ditën pastaj e mërkurë vendosni ju se çfarë doni të bëni, por mos harroni. Çfarëdo lloj gjë që vendosni përcakton të ardhmen tuaj prej andeje në vazhdim. Ëh, do të thonë do ketë impakt në fatin tuaj prej këtej në vazhdim. Sidoqë të jetë një farë vendimi duhet ta merrni ditën e mërkurë, nuk ka për të qenë lehtë, por duhet marrë sidoqë të jetë. Jeni në udhkryq dhe duhet të vendosni ju të ardhmen tuaj. Për sa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita që e keni kurajon e mjaftueshme, e keni guximin e mjaftueshëm për të ecur përpara. Ku? Duke i dhënë një mundësi një personi të rikthehet në jetën tuaj, prapë është duke sikur po ecin ato në qymyr të ndezur, në një investim që po bëni, në një iniciativë që po ndërmerrni, duket se ka rrezik, por edhe juve jeni të vendosur që t'ia dilni, të ecni përpara. Unë do i thosha bëni kujdes, në qoftë se çdo gjë e keni parë mirë, në qoftë se çdo gjë e keni vlerësuar mirë, atëherë do keni sukses. Në të kundërt, do përballeni dhe me pasojat, por që guximi e shikoj që nuk ju mungon. Ditën e enjte. Ditën e premte vendosni plane afatgjata për sa i përket të ardhmes. Është e njëjta gjë si dita e enjte, por që këto plane më tepër i keni, do të duket sikur keni bërë një farë investimi ose keni pas plane të caktuara ose ide të caktuara për këtë muaj ngushtë. Tani në qoftë se atëre kur i keni menduar këto gjëra, keni pas një farë baze, okay, do të thënë keni investuar me një farë baze ose keni ka pas një farë logjike ajo që keni menduar apo diçka ka qenë konkrete, atëre po do ta shikoni të manifestuar dhe të realizuar atë ëndrrën tuaj tani në gusht. Por ndryshe do shikoni që kjo gjë ka qenë thjesht një ëndër. Ato fjalë që ju kanë thënë ose ato fjalë që keni thënë, thjesht kanë qenë premtime të kota, e kupton? Varet se si ka ndodhur në të kaluar apo çfarë është bazuar ajo gjë që do ketë realizim brenda këtij muaji. Pra tani në gusht. Këtë gjë e kemi ditën e premte. Dita e shtunë është dita ku kuptoni se kush po ju manipulon, kush e ka vërtet drejtimin e jetës tuaj, është një ves që e keni dhe sylo të ecin përpara, janë të varur, e do të ishni dorë nga ky ves. Janë persona që i lejoni të ndërhyjnë jetën tuaj, mund të jenë në familjen tuaj, në shoqërinë tuaj, kudo mund të jenë. Janë persona që jeni në lidhje me ta dhe thjesht ju manipulojnë. Është dita ku kuptoni se nuk e keni ju drejtimin e jetës tuaj, e kanë të tjerë, dhe se ka ardhur moment të zgjoheni nga ëndrat dhe t'u tregoni këtyre rrugën dhe të merrni vetë drejtimin e jetës tuaj në duart tuaja. Pra kuptoni se jeni të manipuluar dhe ky manipulim nuk mund të vazhdojë më, dhe se drejtimin e jetës tuaj duhet ta merrni ju në duart tuaja. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel po sigurisht që sjell fillime të reja, nisma të reja, mund të jetë një punë e re, mund të jetë një iniciativë e re që e ndërmerrni ju, mund të jetë një jetë e re diku jashtë shtetit, mund të jetë një udhëtim që e bëni diku dhe ju ndihmon të karikoheni me energji të reja dhe të shikoni se si bota jashtë funksionon dhe sa të ngecur jeni ju në botën tuaj aktualisht. Mund të jetë një marrëdhënie, një lidhje e re që fillon ose një fëmijë që vjen në jetën tuaj ditën e diel. Pra nisma të reja, mundësi të reja, fillime të reja, jetë e re. Në përgjithësi ditën e diel për ju. Përshëndetje shenjë peshqve, mirë se vini këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju uroj një javë sa më të mbar, t'ju kujtoj të mos harroni të bëni like, follow, share këtu ku jemi, të aktivizoni atë abonimin mujor sepse pse jo, në favorin tuaj është, më bëni pyetje dhe merrni përgjigje sa të doni brenda muajit me anë të atij abonimi. Për të pasur mundësi takimi në privat, më shkruani tek linku që keni në bio dhe sigurisht parashikimet e muajit i dëgjoni në YouTube Zodiac Oracle për shenjën tuaj. Atëherë nis java me
me shumë sukses. Me shumë sukses dita e nesërme dhe përsa i përket çështjeve personale, ku pse jo, dhe mund t'ju bëhet një propozim për fejes, martesë ose një bashkëtesë, ose mund të keni një arritje shumë të mirë në një çështje administrative, mund t'ju bëhet një ngritje ose propozim për ngritje në detyrë ose një rritje rroge, rritje page. Ju që në administrat keni lajme shumë të mira për të marrë, ju që prisni një zhvillim të një çështje gjyqësore e gjëra të tilla, përsëri keni për të pas sukses. Qëse ju lidh puna me ambasada jashtë shtetit, do të thënë administrat jashtë shtetit, përsëri keni lajme të mira për të marrë, pra është një ditë suksesi. Dita e hënë për ju, si në çështje profesionale, personale, por edhe administrative, më tepër çështje që zgjidhen, okay, dhe zgjidhen në favorin tuaj. Për sa i përket ditës së martë, dita e martë është një ditë ku e krijoni të ardhmen tuaj si të doni ju, frymëzimin që do të keni, iniciativa që do të ndërmeni, ide që do të keni, duket se zgjidhni shumë nga çështjet e problemet aktuale që mund të keni në jetën tuaj secili. Ju që jeni në botën e artit keni një frymëzim të papërsëritshëm që do ta shfrytëzoni me se s'bën, sidomos ju që jeni në botën e artit, dhe po dilni pak më tepër nesër. Kështu nesër, ditën e martë, shijoni artin, shijoni kulturën, shijoni çfarë do gjë që këto gjëra ju ofrojnë. Pra është ditë e tillë angazhimesh, dhe nuk përjashtohet mundësia e njohjeve të personave të rëndësishëm që vinë jetën tuaj përmes këtyre aktiviteteve. Ditën e martë, madje mund të keni dhe investitor në punën tuaj nëse jeni në art. Okej, do me thënë varet se si do ju marri, por që të tilla tipare ka. Për sa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur është ditë që sjell probleme përsëritura dhe të ripërsëritura. Janë probleme familjare, janë probleme në çift, janë probleme të cilat i keni me shëndetin tuaj, janë probleme të cilat gjithmonë kanë qenë aty, po ju nuk doni t'i shihni. Dhe sa më shumë ju bëni sikur si shihni dhe i neglizhoni, aq më të mëdha bëhen ato, derisa arrini një pikë që ju shkatërrojnë totalisht dhe rrënjësisht. Këto janë vese. Janë çështje shëndetësore, sikur se thash, kronike. Janë ekonomi, financa, ku lejoni persona të tretë të ndërhyjnë dhe t'ju zhvasin. Janë psikologji e rënduar, ose janë probleme që ndikojnë në psikologjinë tuaj. Unë do ju thosha vetëm kaq. Për çfarë dolli problemi të tillë të keni, mundoni të angazhoheni dhe ta zgjidhni, sepse sa më shumë të bëni sikur se ekziston, aq më shumë i madh bëhet dhe aq më shumë pastaj ju gjut një zonë derisa do arrit ju konsumoj. Me kujdes pra me çështje të tilla dhe kujdes keni humbje ekonomiko-financiare ditën e mërkur, ose mund të shfrytëzoheni nga persona që janë abuziv kundrejt jush. Për sa i përket pastaj ditës së enjte, dita e enjte është dita ku po, kujdes, do të thënë, shiko, vërtet keni njohje të reja në jetën tuaj, por më tepër synojnë të kalojnë mirë ata persona, të shijojnë fizikun tuaj dhe trupin tuaj, dhe ju jeni goxha në libido të lartë, por që nëse nuk doni lidhje sipërfaqësore, atëherë mos u angazhoni, sepse ky muaj vetëm lidhje të tilla sjell. Në rregull? Kështu që bëni kujdes. Por ju pastaj që po eksperimentoni me seksualitetin tuaj, vazhdoni. Nuk ka asnjë lloj problemi, domethënë, sepse njohjet që krijoni këtë muaj ju ndihmojnë të keni ato eksperienca që ju kërkoni të keni. Por ju që u lodhët pastaj, mundoni të kërkoni ose mundoni të gjeni diçka më konkrete, por ky muaj nuk ofron tamam gjëra të tilla. Dhe ju zbuloni se pjesërisht, domethënë ju, pjesa më e madhe për ju zbuloni se në ato lidhje që keni, ata persona më tepër ju shikojnë sa për të kaluar kohën, ta themi kështu. Okej. Tani përsa i përket, ne martëm kurrente, përsa i përket ditës së premte, dita e premte është një ditë ku pjesa më e madhe prej jush ikin për mos u kthyer më. Tani ose do shkoni thjesht diku një udhëtim shumë të largët diku jashtë shtetit dhe kjo gjë ndryshon jetën tuaj sepse ju zhvillon më shumë duke parë ç'a bëhet ande jashtë dhe ktheni me një mendje tjetër më të ndritur, më të hapur se si do ta jetoni jetën tuaj, ose nëse mund të investoni në diçka që e pat andej dhe mund ta shfrytëzoni edhe ju, ose me të vërtetë që po, dita e premte është dita ku niseni në një udhëtim shumë të largët për mos u kthyer më. Në përgjithësi vjen re ndryshime shumë të mëdha në jetën tuaj ditën e premte, dhe kjo gjë përfshin çdo gjë pothuajse. Pra mund të filloni një punë të re, mund të filloni një marrëdhënie të re, çfarëdo gjë qoftë, domethënë është një fillim i ri në jetën tuaj. Këtu është një kapitull i ri në jetën tuaj, por për pjesë më të madhe prej jush ky kapitull i ri përfshin një lëvizje jashtë
shtetit, okay? Ose thjesht do udhëtoni diku jashtë shtetit, ditën e premte. Për sa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë është dita ku po bëni kujdes të undimet, keni ktime nga e kaluara, nuk e diskutoj, por janë djalli vetë këta persona që kthehen dhe ju e dini shumë mirë, janë në ves, janë të pabes, janë manipulator, ama keni një tërheqje shumë të lartë fizike me këta persona dhe nuk e di se çfarë ju bëjnë, po duket sikur ju hedhin ato trut e gomarit, si themi ne. Bëni kujdes sepse do e pësoni keq edhe një herë si një herë, nuk keni bereqet me këta persona, por bëni kujdes se edhe mund të kthehet një ves që e keni ju vetë, mundet ju të bini pre një todibi të madh, ose një ves që kishit kthehet edhe ju a bën përsëri jetën malore, thjesht çështje të tilla do kujdes dita e shtunë. Dhe në qoftë se e shikoni, se mund të jetë një ndjesi të tipit dua të jetoj, po kam frikë të jetoj. Këtu pastaj do luftoni vetë ju me veten tuaj. Do thënë, duhet të kuptoni që frika buron nga ju dhe realizimi, nëse thoni jam i bllokuar, nuk më realizohet asnjë gjë, jeni vetë ju ata që po bllokoni veten tuaj. Kështu që bëni kujdes me këtë pjesë, aty s'kemi çfarë t'ju themi. Duhet të punoni ju me veten tuaj të gjeni zgjidhje. Hënë Marte më kurrente, premte shtunë. E diela tani. Ditën e diel ju qeni femra, prisni një propozim nga një mashkull, domethënë duket se keni një propozim për fejesë, për martesë, për bashkëjetesë. Nuk mund ta përjashtoj këtë gjë, një person që prisni prej kohësh të vinte vjen, dhe madje vjen dhe me këtë lloj mendje, këtë lloj propozimi, ju që jeni meshkuj, po e merrni ju iniciativën dhe sigurisht që vendosni për një fejesë, një bashkëtesë ose një martesë. Sigurisht që favorizojnë dhe çështja biznesi, si të jeni femra dhe të jeni meshkuj. Këtu një investim që do të bëni ose një iniciativë që do të ndërmerrni duket se ju del me sukses.